Tan miq për programin e sotëm, po e nis me Fladi Nezha, doktoresh estete. Po, përshëndetje, faleminderit. Kënaqësi e madhe shumë që je në studio. Kënaqësi edhe një. Deri para disa kohësh thoja motra e Laura Nezhës, na marr të liga tani, nuk je motra e Laura Nezhës, është një personalitet më vete edhe në ekran, se ka nikur emocionet e para një viti apo dy viti. Më vjen mirë për këtë, po ti faleminderit, po prap motra e Laura Nezhës ka mbetur. Një notë që t'ka shoqëruar gjithmonë. Nuk kam arritur në atë stad fame. Unë di që Laura krenohet me ty, thot jam motra e Fladit. Ajo krenohet, po sa krenohet mund, qa lumturie është për mua. Është nga të personazhe që gjithmonë një nickname i familjes të shoqëron e të mbetet si një refren. Jam i tjetër tëftuar me doktoreshën, mikeshën e emisionit, dermatologe Rozana Çela. Kënaqësi e madhe shumë që je në studio. Po i shikoj e filmat, a thua sikur spikate ndonjë apo? Jo, po sforcohesha për ta gjetur. Mendova se do ta kishi fituesen e parë në studio, ndërkohë miku i tretë është rehatuar në këndin e tij, sigurisht i kuruar me detaje, po i shikoj disa tatuazhe të reja, por nuk do të flasim sot për tatuazhet. Do t'ja bëj lëmsh Bjemin Fireman, ma kanë bërë të gjithë prezantuesit lëmsh, mos guxot, ma bësh edhe ti gabim. Ja ta bëjum tani pak me stres, zonja dhe zotri me mua sot është Dario Doka, jam e regu. Po. Kënaqësi, faleminderit. Kënaqësi edhe unë. Make-up artist, por sigurisht edhe një influencues, për atë beauty. Influencer edhe youtuber. Edhe youtuber. Si po të shkojnë këto punët në YouTube e gjithandej? Mirë, jam pak të lodhshme, YouTube-i, besoj se i dini se vështirë është të bësh video, të gjesh idenë, editimi i bëj gjitha vetë. Por në fund ngelem i kënaqur sepse kam njerëzit aty që ndjekin çdo gjë. Vera kaloi, me pa pandemi, me sikletet e pandemis, me regulat, besoj se cili për ju gjeti mundësin të marrë disa ditë argëtimi e relaxi. Por këshillat që mjekët ka dhënë her pasere për kujdesin ndaj fytyrës, ndaj lëkurës, nuk e di se sa ju kanë vletur, ka që një diskutim gjatë gjithë kohës së verës, por edhe vjeshta e pjesa tjetër e mbetur e vitit ka nevoj për një trajtim estetik të jashtëzakonshëm. Do të dikim një insert i cili është shumë interesant. Bruna Fireman, të prezantojmë njerë gabime që bëhen shpesh për shembull ndaj kujdesit të fytyrës. Jemi sërish në studio, jemi me Fladin, Rozanën dhe Darion, dua ta nis me ty past vere, post summer e thënë në terma international, me që Darion na futi pak të këto termat ndërkombëtar, po është një moment delikat ku o duhet të ishim kujdesur shumë ose nuk kemi kujdesur dhe aq dhe kjo reflektohet direkt, është rikthimi në përditshmëri tani më pak traumatik për lëkurën nëse se me kujdesur? Është e vërtet, e the shumë mirë, vera kaloi, po sa probleme solli dhe sa probleme sjell dielli çdo vit. Dielli është një, me plot fjalën, shkatërrues i kryesor i lëkurës. Është shkatërrues për disa lloje tipologjish probleme që sjell. Me diellin gjatë verës, neve janë të ashtu quajturat akne të verës, të stinës së verës të njohura që formohen. Performohen njollat e diellit. Për të mos folur pastaja për problemet që sjell me plakjen. Kështu që të gjitha këto janë çfarë duam. Në këto të gjitha këto janë momente që ne nuk kemi vendosur fare krem ndaj rrezatimit, nuk kemi përdorur azi apo në fakt të gjitha impaktet janë aty. Atëre aknet e stinës së verës janë problematike tek lëkurat me tendencë akneike, me predispozitë akneike. Nuk janë të lidhura këto probleme domosdoshmërisht me vendosjen e kremit SPF. Kremi SPF është vetëm vlen në rastin për ta mbrojtur lëkurën për njollat dhe për pjesën dhe shërben edhe si anti-aging. Por duhet ta kemi gjithmonë me vete, doktoresha, është ky miti që vetëm në verë duhet kremi, ndërkohë ju e keni trumëtuar e pasere kolegët tuaja, nuk e di në çastin tani më shkruar një kulturë personale të paktën në metropole, me gjërë që kremi duhet në çantën tonë, me apo pa verë, me apo pa diell, një fytyrë e kuruar? Duhet pa tjetër. Kremi me faktor mbrojtës është domosdoshëm për të vendosur pothuajse gjatë gjithë vitit, sepse ne jemi një vend me rrezatime dhe gati 300 ditë të vitit janë me rrezatim. Kështu që kremi bën mbrojtjen. Tani nuk është e thënë që të përdorë një krem me filtr maksimal gjatë gjithë vitit. Ajo fillon nga 15 deri në 30, por mund të rritet filtri në rastin e disa patologjive kronike të lëkurës që e kërkon filtrin më të lartë, ose në rastin kur aplikohen disa procedura dermokozmetike, që lëkura është më e ndjeshme ndaj diellit dhe aty faktori mbrojtës i kremit duhet
domosdoshmërisht 50 edhe më lart. Se kam përshtypjen në profesionin tuaj ka shumë mite sociale. Për shembull, iku Vera punë e madhe, nuk pa përdor më asnjë rreth, siç e tha edhe doktoresha, jemi një vend jemi një vend që kemi përqindje më të madhe të vitit, kemi ja Dario për shembull, se më pëlqen edhe një djalë që kujdeset dhe prandaj doja të ishte në panel, ti e ke gjithmonë një krem minimal për kujdesin ndaj fytyrës me vete në 12 muaj të vetëm thon tek tani jo tani besoj që tani se ke jo, por që e kam mbushur shtëpinë me çdo lloj kremi, produkte për fytyrën, më thon është plot dhe përdor, nuk është mirë që të bësh lëmsh gjërat, por përdor atë që mua më bën më shumë punë dhe kremi diellit e kam çdo ditë. Në mëngjes kur dal edhe madje përdor çdo 2-3 orë. Ti mendon që janë ndryzuar këto perceptimet që meshkujt duhet kujdesen më pak apo nuk duhet përdori se para gjykohen? Ti thua kam plot kremra në shtëpi, nuk e di sa mund të kesh, po. Po, nuk ka lidhje sepse meshkujt tu janë akoma mbrapa që nuk vë mashkulli krem në fytyrë. Okej, mos vendos dhe kur shkosh disa vite edhe femra që do të shohin nuk kujdesi te meshkujt duhet të jetë një lloj. Lukur, kanë femrat, lukur kanë edhe meshkujt. Madje meshkujt më shumë se kanë edhe akne, ka raste që kanë akne ose thjesht tendencën për akne është shumë sapun që ajo është për trupin dhe këto lajnë edhe fytyrën që sapuni është tmerr, nuk është. Një gabim që bëhet për vendosjen për aplikimin e kremit, meqense ishim te kremi SPF. Ne mendojmë që kemi vendosur kremin me SPF 50, po themi me një ndër kremrat më të mbrojtura maksimale dhe mbaroi detyra ndaj lëkurës. Ku është diferenca e një kremi 15, 30 dhe 50, faktor 50? Është diferenca vetëm tek orari. Nëse je mbrojtur me SPF 15 për 1-2 orë, po themi me 50 një për 3-4 orë. Dhe ne në stinën e verës ne duhet patjetër të kujtohemi, sidomos në ku kemi rrezatim më të fortë në plazh, ta riaplikojmë. Këtë e harrojmë. Ne e vendosim në mëngjes, edhe aty është gabimi jon. Atë pastaj themi oh po un. Tipa dembel shumë, që është shumë gabim. Jo, po shumë persona mendojnë që janë të mbrojtur për gjithë ditën. Po, e vin mëngjes edhe thonë jemi të mbrojtur. Po, unë e vendosa. Unë e kam bajtur kremin gjithmonë. Po, flas tani, po flas për një rezatim shumë të fortë, siç është edhe për një kohë të gjatë, siç është në plazh. Gabim se si vendosin kremin kundra diellit, sepse po çojem nga shtëpia të treja anaj të përfshirë në temë dhe mua kjo më pëlqen shumë. Po, për riaplikimi i kremit me faktor mbrojtës duhet bërë në rastet kur ne jemi të ekspozuar shumë në diell, për shembull gjatë plazhit, apo personat që janë po puna, personat që i kapin rrezet, edhe personat që janë në përzyra dhe që kanë xhamsi, po, apo dhe shoferët, apo dhe buqit, do me thënë, ata që janë më tepër në kontakt me tjerë. Dali më përmëndi një fenomen për sasinë e kremrave në shtëpi. Në Shqipëri në vitet e para të demokracisë kishim 2-3 brende marka dhe ato i përdornim për të gjitha. Rozana besoi mbaj mend, spoj përmend, po. Vazhdon ende fatkesisht ju ta keni si ekspertë shqetësim që i blejnë online, thjesht dëgjojnë njëri tjetrin, nuk marrin një vizitë dermatologjike, përdorin çfarëdo lloj gjëje që lexojnë në internet, që sugjeron një personazh VIP dhe kaq. Ekziston akoma kjo. Ne kemi një krem në shtëpi për të gjitha, po marrë në zhargonin më të thjesht. Po, ekziston, se këtu shumica e blerjeve apo dhe diagnozave vendosen në për bisedat me njëri tjetrin. Shoqërie. Po, shoqërie. Nëse shkon të fytyra ime, do shkoj edhe të jotja. Por është e rëndësishme që për të zgjedhur kremin që neve na shkon me tipin ton të lëkurës, me problematikën e lëkurës, duhet patjetër të drejtohemi tek mjeku dermatolog, sepse edhe tipologjia e lëkurës është e ndryshme. Ndryshon nga njëra te tjetra. Ndryshon si nga njëra te tjetra. Janë individuale. Lëkura mund të ketë një problematikë të caktuar që mund të jetë aknia, të themi, por nuk mund të përdoret i njëjti krem si në rastin e një personi që ka akne apo po në një person që ka një lëkurë të thatë. Kështu që s'po flas vetëm për kremin, por edhe për larsin, ëh, pra çdo lloj produkti. Për të gjitha produktet që përdor, madje shumë persona, në fals. Kanë edhe një, si të thuash, dekurs për me përdorimin e kremrave derisa gjejnë
të përshtaturin, të durin, prandaj u the kjo pjesë dhe unë duhet të thoja diçka që doktor Esha, shumë se unë jam influencer dhe nuk jam thjesht një VIP që nuk marr vesh nga produktet. Unë shikoj, provoj dhe madje bëj reklama, por jam unë normali businessman. Vit e këty të kam gjetur, mendoj që ke ndikim tek ndjekësit e tu. Ti do ta përdorësh në parimin tënd një kremë edhe kur tënde dhe pastaj ekspozon, apo mjafton që merr ato lekët me 200-300 euro edhe mbaroj filmin. Si Dario nuk flas për influencer të tjerë. Unë si Dario kur marr produkte për t'i bërë provë dhe për t'i bërë reklamë. Ti kalon në lëkurën tënde. Po, bëj prova, por jo produkte që nuk bëjnë punë ose unë më saktë i di se çfarë duan. Kupton firma që njihen dhe i marr, i provoj dhe pastaj unë them një mendim nëse bëjnë punë apo nuk bëjnë. Por gjithsesi ka njerëz që mua më shkruajnë dhe më thonë shembull kam puçra, kam akne, çfarë kremi duhet të përdorim. Dhe unë i them që nëse ti ke probleme me fytyrën, të shkosh tek një dermatolog, bravo, që të marrësh kremat e dur. Pastaj nëse ti ke thjesht pak tharje fytyre ose ke tipin tënd, duhet tipi i lëkurës që të marrësh kremat e dura. Flat janë të rinj të ekspozuar ndaj kësaj manisë. Çfarë ka shoqja e përdor dhe un, çfarë po pompohet në Instagram e përdor dhe un, rruga më e shkurtër drejt. Patjetër, patjetër. Instagrami është model në ditët e sotme. Un doja të cekja shumë edhe se ne prekëm një çik pjesën e mbrojtjes, por e tham që dielli është edhe favorizues i fuqishëm i procesit të plakjes. Të plakjes. Tani mund ta parandalojmë ne plakje në fytyrë? Nuk është më tani një mitë? Pa tjetër, ne ose mund të përgatitemi për para ose gjatë sezonit të verës për ta ndihmuar, favorizuar lëkurën tonë, për ta mbrojtur nga dielli, gjëra që ne të gjithë i dim e para. Po, jemi në situatën, parandalimin e mund ta bëjmë. Kur, në cilin mosh është e sugjerueshme nga ana juaj, edhe profesionalisht, që ne të mendojmë për plakin e fytyrës dhe të bëjmë ndoshta edhe injeksion e shiringat, ndërhyrjet që bëhen në qendra estetike, dermatologjike? Shiko, ka një moment që ti thua, është koha, ermarë të ndërysh? Në praktikën time ma bëjnë shpesh këtë pyetje, po thuaj se të gjithë, kush paraqitet në klinik. Nuk ka një mosh të përcaktuar. Konsiderojmë që, unë e them shpesh këtë, botoksin, edhe pse këtu duket, wow, fjala botoks, në Amerikë e fillojnë që në të 20-at. E fillojnë në doza të vogla, unë po bisedoja edhe pak më përpara me Darion që kishte aplikuar baby botox. Sepse, këto janë trajtime mirë mbajtje, dhe këtu, për ditë më shumë, po rritet informacioni, rritja e informacioni ka bërë njerëzit që ti t'i aplikojnë. Mua më ndodhë shumë shpesh që botoksin, kujtojnë se mësë është një gjë plastike, ndërkohë nuk është plastike. Është thjesht vitamin që ngrim pak muskulin. Është vërtet, unë flasë relativisht me vitet për fara, se ti ke par tani, po më për para ka... Mua më pysin, ua, për ta është kjo, nëse ti bën dozat vogla... Shpa para gjykime që të kanë arru dhe për të qeshë, po dhe kanë bërzi. Kanë mungesë informacioni, botoksi është tjetër gjë nga jo që mendoj. Qfarë të ka thënë, qfate që e bëre, pse e bëre? U cek edhe mosha, duhet pak mosha. Shëmbull, pra ne unë kam nisur baby botox, që ta cek pak është... Ku ke aplikuar ti? Tek pisa balë, nuk është se kam pas rruda, thjesht për mimikën, që së më pëqente, por edhe nëse ke rruda, niset me baby botox. Nuk është shikoj edhe pak buzët, ti ke bërë injekcion edhe në buzë? Edhe është filler, është acid që nuk është diçka plastike, pra në pas disa muaj. Të janë preferenca individuale, pas taja. Janë preferenca për të duke ndoshta më bukur ose pak më mirë, edhe janë zërë gjëra që janë vitamina quhen, më saktë që janë për një farë kohë, pra nuk është se e ke gjithë jetës në tek kur një mashkull në Shqipëri bën paraqykohet, ty të kanë paraqykuar, e ngatrojnë pastaj e përzihen me orientimin seksual, të kanë etiketuar gay, homoseksual, sepse është ajo akoma i miti që një mashkull nuk duhet të asteq vetullat, imagjino. Por këtu tek ne më besoj që ka shumë meshkuj që kanë bërë botox, por nuk darin hapur, pra nuk thënë që kanë bërë botox, thjesht janë bio. Nuk e dipë. Sepse kanë frikën e para gjykimit nga shokët. Me gjitha të botoksin, tretimi kryesor të meshkujt është botoksi. Botoksi, ashtu si të gjithë e dinë, toksina botulinike shërben për relaksimin e... Teresa, janë këto perceptime që ndikojnë të pak të tek një mashkull që perceptohet në orientimin seksual, dikush që ka nevoj, po thotë jo, Rozana nuk e bëjë se do të më para gjykojnë. Janë këto ndërhyrjet edhe prekjet në ftyrë që ndoshta
edhe shëmbin ato barierat e naturales. Ato që drejtohen pastaj për të bërë trajtime në fytyrë, meshku që drejtohen për të marrë një trajtim në fytyrë, janë të bindur në atë që do bëjnë në trajtimin. Nuk janë meshku që vinë me paragjykime. Por, se ne kaluam e njerë të botoxi, por mund të bëjë edhe trajtimet të tjera për mirëmbajtjen e fytyrës. Po që nga mund të jetë peeling, mund të jetë pra aplikimi një acidi në lëkur, mund të jetë një mesoterapi që është koktejl vitaminash edhe kjo është me injekcione. Mesoterapia me se kam dëgjuar është një trend shumë normal në Tiranë. Normal, po, që ka dhe t'i ushqyse normalisht të rigenerusave. Është kombinimi të gjithave, se se cila ka funksionin e vetë. Mund të jetë një trajtim me plazëm, që dhe kjo jënë tek mesoterapia, dhe plazma ka efekte shumë të mirë, apo autoimune, marrë nga gjaku. Pra jemi në kohët ku alternativat janë aty? Janë aty, po, do me thënë ka trajtime të ndryshme, këshu që ato janë tek, do me thënë, hynë tek mirëmbajtja e lëkurës, po sigurisht edhe efektet nga këto trajtime dermokosmetike, të themi, janë më të dukshme dhe janë më afat gjata, se sa trajtime që mund të bësh në shpise, mund të bëjmë edhe në kushtete shtëpis, maska, apo të ndryshme, apo mund të aplikojmë edhe një acid me përqindje më të ullët sigurisht në kushtet e shtëpis, por që efektet janë minimaliste, nuk janë aq të dukshme sa në shtëpiaket e kremrat kanë efekt të mikal. Maskave online, apo të sugjeruara nga një mikesh, apo nga të kushjafërt. Këto kombinimet ala gjyshe, se e kemi pasur në fise, se nëna i ka ditu shumë mirë, mirë pak limonin e bëj këtë përzirje. Shiko, ato nuk janë totalisht të gabuara. Aloe verën që kanë dëgjuar që gabuara, por që janë të ndaluara. Problemi që ndronë, ajo që folëm më përpara, arri në fytyrën tonë, dhe nuk duhet pa tjetër t'jem produkte të testuara dermatologikisht. Kjo është diferenca e produkteve të certifikuara. Kushtojnë, po, po, po. Peeling, ti më the botoxin, më tha mesoterapin, po. Mund të marrash edhe thjesht një krem hidratues, Nivea, po marrë shëmbull, mi afton që unë kam bërë edhe një video që kam folur për këto produkte që pra shëmbull mjalt ose limon janë gabim më i madh, sepse ka njerëz që nuk mund të kenë alergji. Dhe limoni njerë është acid. Prandaj po thotë edhe Rozana dhe Flavi që duhet testi influencer që bëjnë maska me lëng limoni që është gabim më i madh. Megjithatë më efektive, prandaj tani është mjekësia estetike. Patjetër që ne në rutinën tonë tashmë i njohim të gjithë kremrat edhe nuk besoj se ekziston dikush që nuk ka kremin hidratues etj etj. Më efektive për të pasur, për të zgjidhur problemet. Sa janë vlerat? Edhe për të orientuar një publik, përgjithsisht një mesatare sa kushtojnë? Që njerëzit tonë bëbë shumë shtrojnë dermal, ju na flisni për gjëra luksi, ne jemi në momentet vështira, janë të kushtueshme? Çmimi mesatar i botoksit, po flasim për regjionet tipike ku aplikohet për ballin edhe për rreth syve, është 250 euro. Okay. Le të themi në këtë mesatare mund të lëvizë diçka. Nuk është luks shumë i madh. Të mendosh për sa muaj zgjatë, sepse moshat e reja, unë kur më pareqiten moshat e reja, diferenca kjo është drastike midis një zonje edhe një vajze si Dario, që do e para njerë do aplikoj dozë më të ullët, dhe do të bëj me frekuencë shumë më të rallë. Logariti, vërtet mund të paguash 250 euro, por një vajzë në të 20-at me atë botox do të qëndroj për një vit. Më shumë. Edhe kur kalon efektin në moshat e reja, lëkura është shumë në gjendje më të mirë. Edhe Gjoj zonja që më thonë, tarifa është justifikim sepse efekti pozitiv në fytyrë dhe në kohë zgjate është i gjatë. Efekti është shumë i kënaqshëm dhe kam zonja që më thonë, kam harxuar lek pa fund me kremrat të shtrenjtë. Duhet kemi kujdes edhe me kremrat, pa tjetër me kremrat do t'i përdorim, po duhet kemi kujdes mos të blejmë shpesh her emrin e firmës, sepse dhe këtu
është pasaj ndikimi i medjave sociale, i marketingut. E shfrytëzojnë shumë këtë pjesë. Ndërkohë, totalbeauty.com kishte bërë një klasifikim shumë interesant. Regjia do ndihmoj tani me Split, me disa personazhe, disa dermatologë dhe jo vetëm ishin mbledhur së bashku dhe kishin etiketuar si fytyrën më të mirë dhe më të keqe të personazheve celebritete në arenën ndërkombëtare. Do duhet të shikonim pak së bashku edhe për të marrë edhe ndoshta edhe një koment nga të ftuari tu për personazhet e Hollywoodit me fytyrë të mirë apo me fytyrë të keqe, worst face në termat ndërkombëtar, se fytyrë e keqe në Shqipëri më duket pak edhe si e vrazhët, por jo edhe shumë e kuruar. Jana, personazhe që ne kemi ndjekur, e kemi parë me vite dhe do të vinë në këtë çaste. Për shembull, Ashton Kutcher ishte tek Best Face për shembull. Ju jeni dakord? Po, e ka shumë pastë. Është okay. Është okay. Edhe Mikesha në studio bashkë me Darën janë okay. Për të kaluar tek një tjetër personazh, nëse është Best apo Worst Face, ishte konsideruar Best Face. Po kjo mund të ketë bërë në një film, në një foto. Po pra, është shumë e pastë. Ka bërë, por është okay. S'ka bërë shumë. S'ka bërë shumë. Është. Best Face. Okay, ecim me një tjetër personazh. Unë i kam edhe listën etiketimit Best Face apo Worst Face nga Brad Pitt, stopohemi pak tek Worst. Probleme shumë me rrullat, me aknet, ishte konsideruar tek Worst Face. Te aknet nuk është se është dukshme pjesa e aknet. Brad Pitt ka vite. Te rrullat është dukshme. Po se është mashkull, mendoj dhe është aktor dhe nuk me sa kam gjuhën nuk lejohet që të bëjnë këto botokse, pasi ngrin mimikën dhe një aktor aty njihet, po. Po mund të nuk e ka fytyrën e keqe. No. Gjithsesi, një mesoterapi do të duhesh, a? Mendoj që mi e kra, që është plakur pak. Nuk do të ishte keq. Edhe më çudita pak për pritë kur e pashte tek Worst, por ndoshta ishte edhe momenti të bëra me finesë. Por tani e kanë vlerësuar si worst face, domethënë për të bërën apo worst face sepse është plakur edhe. Po, është edhe çështja e plakës. Ecim tek një tjetër personazh. Megjithatë më mirë ashtu se sa i bër keq. Po. Më pëlqeu kjo që tha. Duhet për mua ishte okay. Thjesht mi e krah duhet ndoshta nëse lyhet, ai kishte pak thinja. Okej, kaloj tek Lyria Dario, direkt kaloj në profesion. Kemi një tjetër personazh, janë disa personazhe të tjerë të etiketuar Best Face, Worst Face, aktoria e shtëpiakët dëshpëruar, Terry Hatcher ishte tek Worst Face. Worst. Ndoshta edhe e bëjmë pak frame regjia, e mbajmë pauzë, po. Exagerim. Worst Face. Varet në pjesën kryesisht të moshave. Varet edhe mosha, sa vjeç mund të jetë. Për mua duket që ka bërë ndonjë edhe lifting. Kishte bërë injeksion, kishte bërë dorëria. Që ka bërë lifting. Jo, nuk është too much tek pjesa e mozave. Shikoj, mund të jetë edhe Rozana mendon që ishte too much, ai është filler. Ja, shikojmë Terry me konturi blashi. Ka bërë lifting kjo. Kjo ka bërë është eksagjerim në pjesën e mozave, përveç se eksagjerimi është aplikimi jo në vendet e duhura sepse bën muq është fake. Tek mozat mund të bësh dhe prerje konturesh, blashi nëse të bërë bukur. Mund duket vetë ashtu fake. Zio, pushoni! Kemi një tjetër personazh. Shumë exageruar. Shumë exageruar. Edhe unë në fakt... E bëri, do me thënë, sekretja të kërë. Një debat i zjartë në studio, jemi drejt për drejt në ato talk show-t e edhshme ku njerëzit debatojnë fort për prona e për uje për drita, ne jemi më të butë debatojnë për kujdesin ndaj lëkurës, si në fakt duhet jetë një shqetësimi për ditë që më pavarësisht se hallet e Shqipërisë ndonjëherë diskutimet e tila duken luks, 250 euro të paguaj unë për botox, ne s'kemi të hanë buke këto komentet shqiptare tipike, por jeta vazhdon. Jam me miq që i du fort, të pak të nga dita e sot me akoma më shumë se kanë bajtu transmitimin për Marshala, jam me Fladin Ezhën, Rozana Qe Elen dhe Dario, të abej lëmë shbjemi dërsa Dali toka, jo e kam në regull. Stili jetesës është influencues tek lëkura jonë, pa them ushimi i gabuar, uj, konsumimi i tepërt apo më pak uj gjatë ditës, edhe këto lën një shenjë në imazhin tonë. Stresi. Tani unë nuk duat flasi dietologë, po në fakt edhe një dietë e ekulibruar ndikon shumë tek, po. Kod nuk ekziston ajo shpreha, ne jemi çfarë ham. Po, pikërisht. Dhe një dietë e pasur me fibra, me antioksidant, konsumimi i ujit, një lifestyle frutave. Po, i frutave sigurisht, lifestyle
aktiviteti fizik e të gjitha ndikojnë në lëkurën tonë. Sigurisht që është një lëkurë akoma më që e reflekton atë. Është të kërkojnë ndjesë Dario se ti pa ndjesë nuk pushon. Po ne mund ta përforcojmë këtë përveç se me ushqimin, ne mund ta përforcojmë me integrator. Nëse neve kemi një lëkurë problematike, atëherë patjetër ne nuk mund të limitojmë sepse me ushqimin janë doza shumë të vogla të duhet të po themi të ham 5 kg karrota të marrim vitaminën A që do na duhet. Ne ekzistojnë integratorët shumë të mirë kundër akneve, sidomos janë vitamina A dhe zinku, kombinimi këtyre të dyave që janë çosh antioksidues shumë i mirë. 0672011303 më thotë regjia, çup ka të regjisë, së merren me telefonatat, ka shumë njerëz që duan të luajnë, do t'i mbaj edhe 3-4 minuta e do t'i përcjell me shumë dashuri, do të luajmë së bashku, vetëm pak durim, duratat janë aty, kinemaja shqiptare, personazhi në pazë, do vazhdoni telefononi, do të jemi së bashku live. Tek perceptimet e njerëzve, ti the kanë bërë disa ndërhyrje, botoksi në pjesën e ballit, buzët, edhe pak filler për syve që është pa vitamina që nuk qen operacione. Okej, ndërhyrje. Ti e ke planuar orë trajtime estetike se ndërhyrje trajtime estetike. Okej. Kirurgjikale, po. Janë këto trajtime një, le të themi, vije mesme për perceptimet e gabuara ti, orientimin tënd seksual e ke planuar dhe në YouTube edhe u bënami dhe nuk ka njëri që nuk e di orientimin tënd seksual. Por e përkeson kjo perceptimin në masë ndaj homoseksualve apo geve, apo ti mendon që këto në 2020-ën as nuk duhet të jenë pjesë e bisedave? Nuk duhet të jenë, por këtu tek neve ndodh. Ashtu ndodh akoma edhe pjesa e vetullave dhe një mashkull që kujdeset për të dukur më pasur dhe më bukur, paraqitet apo thjesht edhe veshja, kështu që ka shumë të bëjë. Për shembull, ti kur ke bërë këto aplikime, e ke pasur me merak që do të perceptohesh keqja si më shumë? Po, e kam pasur dhe janë shtuar njerëzit që të kanë komentet të kanë sharë, të kanë ofenduar, të kanë bulluar. Me ofendime për buzët, mua nuk me interesën fare. Nuk ti interesën fare. Pra, këto janë vendime personale, estetike që nuk kanë të bëjnë. Unë duke mburë kur shikoj vetën në pasqyrë. Pra, ti nuk i ke hedhur benzin zjarrit në kuptimin që ke nxitur komentuesit. Unë duha vetëm kash që unë çfarë haj ose çfarë bëj tek fytyra ime, shumë këto fillerat mjafton që kur unë shoh veten në pasqyrë duken perfekt. Nuk më intereson se çfarë thonë njerëzit. Edhe ky është një diskutim tjetër. Shpesh kur më paraqiten në studio, jo se Dario ka guxuar dhe ka planuar orientimin seksual vetë dhe është tetë diskutim. Është vetmja deg e mjekësisë që është një diskutim mes mjekut edhe pacientit, sas pacient nuk quhet në këtë rast. Trajtimet mjekësie estetike është shumë subjektive, sepse tek e fundit buzët janë të tijat, vetullat janë të tijat, nuk janë të mjekut. Dhe i them, jo, po flasim për një shoqëri që fatkeqësisht në 2020-ën ende tregon gishtin, pavarësisht se Dario ka guxuar dhe me një video shumë emotive. Më pëlqen edhe sinqeriteti i Darios. Jo, jam tip që hapem. Shumë mirë, jo. Për të dhënë zemër njerëzve të tjerë që edhe duan ti bëjnë, por nuk ka asgjë të keqe. Je bërë ti model për shembull edhe brenda komunitetit LGBT që të ka thënë faleminderit që ke folur. Jam bërë edhe për këtë pjesë edhe thash për këto që kanë bërë sepse nuk i them njerëzve që shkoni edhe bëni, por nëse keni dëshirë, nuk ka asgjë të keqe. Thjesht shkoni tek një mjek që duhet, profesionist, pra kujdese edhe ku shkoni ti bëni. Në inboxin tënd ka mesazhe kërcënuese, ka edhe njerëz që kërcënojnë për orientimin seksual? Çdo ditë, që po të pam, do të vrasin, por nuk më ka prek njëri, sot me dorë, janë thjesht komente që unë nuk i marë për bazë. Të kanë dhënë ty një stimul, një guxim për të vazhduar jetën si çdo, apo të step që në Shqipëri të mos bëshma? Më kanë dhënë forcë. Të kanë dhënë forcë? Pra ti nesër mund të kesh flokot në gjyrë dela, po majtë dhe minimale? Nesër mund të guxoj akoma më shumë dhe do guxoj më shumë. Mirë, shojmë pak personazhet shqiptarë në ekran. Është vetëm një foto, se nuk do marim disa foto, por dua komentet në tërsi si keni parë ju personazhet e tjera. Për shembull Elvana Gjata në trajtimin, si është për ju? Është okay? Shumë mirë. Jemi në best face, le ta themi kështu, duke qenë se ishim edhe me klasifikimet ndërkombëtare. Me dhjam. Jo vetëm tek foto, po është mirë. Është shumë pra, nuk ka qenë e shpipur dhe është bërë bukur, ka qenë gjithmonë perfekt Elvana. Okej, Elvana ka qenë perfekt. Eci me një tjetër personazh i ka marr votat, në fakt duhet të mbani nëse jemi këto pallas ka doja një po jo, nëse të më thoni për ju është best po apo jo? Është era i strefi best face po apo jo? Ma tregoni po ose jo? Po,
jemi për bad face. E kanë përmirësuar gjërat që kanë. Edhe pse ka bër, po. E kanë përmirësuar. Duket bukur, kjo garanci. Domethënë nuk duket keq asaj. Jo, jo, e kanë përmirësuar. Një po nga të tre në studio shkojmë një tjetër personazh, jemi në best face me personazhin e radhës, po apo jo të tre personazhet tu në studio, jemi tek Tajna, jemi best face. Po, flat, po. Këtë disë qëfar ka... Jo, unë thash, në imajin që ti shikon dhe në tërsi, në imajin që kemi parë në ekranet qiptare. Ka marë edhe Tanja tre, po. Po, po, nuk duke që ka bërë shumë gjëra, pak shumë e kam parë paka shumë. Ka pasë qënë, ashtu. Po, paka shumë një e parë në ndurë. Se unë tani po të diskutoj të bërit mirë, apo të bërit... Shiko, janë femra dhe du të prekur edhe këpisa që lyrja, me kapi, ka konture, ka... Ato janë sekretë pasaj të tuat. Nëse këto dalin pa lyrë, aty duken më shumë të fërë. E po problemi është nuk i gjetën foto pa lyrë, i kanë zhdukur të gjitha nga interneti. Në Shqipëri, personajët shqiptarë, fotot pa make-up i zhdukin. Amana nisi dhe një foto se tua me dhe të bëjmë krasë. Po make-up i shikoti për një 7000 filtra e photoshop të... është pa mundu. Dafina është një shëmbull që del edhe pa make-up dhe shumë bukur. Ja, më thuaj se ti besoj edhe në kontakt për shkak të punës. Cili personaj të ka trëmbur në kuptimin që ke thënë tije pa make-up? Më kanë trëmbur, ka disa përqenë. Më thuaj një. Mua së më përqenë shumë Tuna. Ka edhe të tjerë që... Pa make-up që së kanë përqyër, pa make-up. Tuna. Dafina është perfekt. Edhe përse unë e kam idhur. Eci, me një të personat... Pa make-up jo s'kam parë, edhe jo s'kam parë njerës pa make-up live unë. Nuk kam takuar edhe zdi të gjukoj. Shpet e shpet. I kanë zirë foto në qefta. Njerës të tjerë. Shpet një foto tjetër, personaj tjetër nga estrada shqiptare. Vazhdoj këta grinde me njëri tjetërin. Valbona Silindari është best face për ju? Po, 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 ka bërë gjërat vocë klave në zetë, po. Kjo është idhull, kjo është... Po, pa tjetër. E konsideroj një ikonë. E janë gjëra shumë minimaliste dhe janë të duhura për moshën që ajo ka. Mësërëm që është edhe mami. Okej, foto tjetër, një personazh tjetër në lupën... Tipike. Emisionit tonë best face për Dafinë. Kjo është idhulli. Që është perfekt. Fladi ka diçka që... Jo, jo. Unë jam gjithmonë, unë gjykoj për profesionin tim. Nuk po fle, pa tjetër që ato janë yje, se nuk po vëmë diskutim janë gjithë bukur. Unë tani po shikoj... Gjithmonë ma të shurin, po. Poja dhe joja ime është të të bërit mirë, apo të të bërit keq. Më përqen shumë. Nuk është Dafina ka qënë njëherë shumë tuar. Për mendimin tim, ka qënë një qikë më pak, një qikë më me lezet të bërit, sëpse është e bukur. është e bukur dhe prekin zagonisht mozat. E fundit fare, foto e fundit. Në dëmë, po që kemi që pak problemat të menagjori. E fundit fare, Darius Duta kësha fare në studion, a i përri lëmë shgocat të. Foto e fundit që bënë ky, Luana. Best face? Best face është aty, në atë foto është best face, po ka një momente... Ta dë gjoj pak Rozanën të lutëm, tjes. Jo, në këtë foto është best face, okay. Por ka dhe foto të tjera, televizive, dalje televizive, që mua nuk më ka pëlqyer. Në pjesën e molzave të themi, se nuk dua të ka për shumë detaje, por në pjesën e molzave dhe në pjesën e buzve është... Vetëm një gjithë vogël, e kam parë nga afër dhe është më e bukur nga afër, kështë që po, Luana, është shumë e bukur. Shumë të drejtë, sepse televizionit të... Nuk i ka këtë mozat këshu, ka ishtë të eksagjeruar. Jo, është shumë e bukur. Mirë, ndërko, Rozana dha komentin e saj... Po flasim për fytyra shumë të bukura, një kush më shumë, kush më pak... E pasë ishte pa mundu të gjeje fytyra shqiptare. Jo, në këtë foto efekti make-upit, se janë të gjitha vitet, vitet. Ekrani është një gënjeshtër e madhe edhe në këtë profesion me pa tjetër. Faleminderit shumë të treve që ishit në studio. Keni qënë treqa më e pak e menaxhueshme. Dario, ti nuk jemë në panel, bëj shaka, sa e rëtuash më të ish. Faleminderit, Fladi, shumë. Faleminderit shumë për prezencën. Nuk naqa dhe e janë kur të doni.